Zyrtarët Ukrainas thonë se të paktën 35 persona u vranë dhe 134 të tjerë u plagosën sot nga një sulm rus me raketa. Moska lëshoi rreth 30 raketa kruz në drejtim të qendrës ndërkombëtare për ruajtjen e paqes dhe sigurisë, një bazë ushtarake në Ukrainën perëndimore pranë kufirit me Polonin. Antarja e Parlamentit Ukrainas, Lesja Vasilenko, paralajmëroi sot se Rusia nuk do të ndalet në Ukrainë, duke thënë se është vetëm çështje kohe para se ajo ta sulmojë Polonin. Ndërkohë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës thanë se NATO do të përgjigjet me forcë nëse Rusia godet territorin e një vendi të Aleancës Perëndimore. Shtetet e Bashkuara të Amerikës lëshuan një paralajmërim të fortë kundër Rusisë pas sulmit të saj në bazën ushtarake afër kufirit me Polonin. Këshilltari i Shtëpisë së Bardhë për Sigurinë Kombëtare, Jake Sullivan, tha se Rusia do të përballet me një përgjigje të fortë nga NATO nëse sulmet e saj në Ukrainë kalojnë kufit e saj dhe godasin territoret e vendeve të Aleancës Perëndimore. Presidenti Biden ka qenë vazhdimisht i qartë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të punojnë me aleatët e tyre për të mbrojtur çdo centimetër të territorit të NATO-s. Ai tha se NATO do të përgjigjet edhe nëse Rusia godet në mënyrë aksidentale territorin e një vendi të NATO-s. Sulmi ndaj bazës ushtarake pranë kufirit të Ukrainës me Polonin pason një kërcënim të Rusisë për goditjen e dërgesave të armëve nga Perëndimi në mbështetje të luftëtarëve Ukrainës. Të shtunën, një diplomat i lartë rus tha se Moska kishte paralajmëruar Shtetet e Bashkuara të Amerikës se i konsideronte dërgesat e huaja të pajisjeve ushtarake në Ukrainë objektiva legjitime për të goditur nga ana e saj. Në bazën ushtarake që ndodhet jo shumë larg Lvivit, NATO ka zhvilluar në të kaluarën stërvitje ushtarake me trupat ukrainase dhe ka dislokuar instruktor ushtarak për të ndihmuar forcat e armatosura të Ukrainës. Sot rajoni i Lvivit u godit me raketa. Sipas të dhënave paraprake, më shumë se 30 raketa u lëshuan në drejtim të zonës. Sistemi i mbrojtjes ajrore funksionoi dhe arriti të interceptonte disa raketa. Qendra e trajnimit në Javoriv ishte në shënjestër të sulmit, tha guvernatori i rajonit të Lvivit, Maksim Kozitski. Ai tha se ky sulm rus është një dëshmi se Ukraina ka nevojë për ndihmën e NATO-s për mbrojtjen e hapësirës së saj ajrore. Për këtë arsye ne vazhdojmë të bëjmë thirrje NATO-s që të mbyllë hapësirën tonë ajrore, sepse për të luftuar një armik që nuk sulmon vetëm me trupa, por edhe me raketa kruz, është shumë e nevojshme të kemi një sistem të mirë të mbrojtjes ajrore, tha ai. Trupat e NATO-s në Poloni ndodhen rreth 25 kilometra larg bazës ushtarake ukrainase që u godit nga Rusia. Polonia është një vend kyç për dërgimin e ndihmës ushtarake perëndimore në Ukrainë. Antarja e Parlamentit Ukrainas, Lesja Vasilenko, paralajmëroi sot se Rusia nuk do të ndalet në Ukrainë, duke thënë se është vetëm çështje kohe para se ajo ta sulmojë Poloninë. Rusët po përpiqen të zjerojnë kufit e tyre dhe unë mendoj se brenda një kohe të shkurtër ata do të fillojnë të sulmojnë Poloninë. Rusia nuk është duke u ndalur. Ata do të vazhdojnë sulmet në të gjithë bllokun e vendeve të Europës lindore për të rikthyer perandorinë ruse, për të cilën ata kanë ndërruar prej kohësh. Në thelb, kjo do të ishte një shpallje e luftës ndaj vendeve të Europës dhe atyre të NATO-s, tha deputetja e Parlamentit Ukrainës. Ajo tha se do të nevojiten sanksione më të forta për të ndalur veprimet e Rusisë dhe i bëri thirrje Francës dhe Gjermanisë që të ashpërsojnë sanksionet ndaj Moskës. Sulmi rus ndaj Ukrainës, i cili filloi më 24 shkurt, ka shkaktuar largimin e më shumë se 2.5 milion njerëzve nga vendi. Kremlini i përshkruan veprimet e tij si një operacion special për çmilitarizimin e Ukrainës. Kievi dhe aleatët perëndimore quajnë këtë një pretekst të pa bazë për të nisur luftën, shkruan zëri Amerikës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.